ardhur bashkë me ambasadorin Gjerman në pikën e kalimit kufitar të Kuksit. Në përpjekjen tonë përbashkët me ambasadorin, po dhe me gjithë partnerët ndërkombëtar, për të ndërgjegjësuar qytetarët shqiptar që të mos i hynë një aventure duke u larguar nga Shqipëria për të gjetur azil në vendet e Bashkimit Evropian, sepse kjo është në të gjitha rastet thersisht e pamundur. Që do të thotë të ndërgjegjësojmë qytetarët shqiptar se nisja e tyre me shpresën për të gjetur azil në vendet e Bashkimit Evropian është një përpjekje që më shumë shpenzon energjitë dhe paratë e tyre se sa mund të hapin ndonjë rrugë për një të ardhme ndryshe. Policia e shtetit është thjesht angazhuar për të ndjekur ngushtësisht të proces, duke aplikuar një proces intervistimi në fi, në gjitha pikat e kalimit kufitar, sepse ne besojmë shumë fort që garantimi i lëvizjes lirë për qytetarët që duan ta përdorin këtë instrument në mënyrë të lishme është domosdoshmëri të kalojë nëpërmjet ndalimit të gjithë atyre që duan ta përdorin lëvizjen e lirë për qëllime abuzive. Kjo nga njëra anë dhe nga ana tjetër, po punojmë bashkë me agjencitë e tjera shtetërore dhe qeveria ndërsisht është e angazhuar për të shkuar pas gjithë atyre që abuzojnë me qytetarët shqiptarë duke premtuar padrejtisht dhe në mënyrë kriminale udhëtim me qëllim azil kërkimin në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo vlen për agjencitë e udhëtimit, të cilat në rast se evidentohet një fenomen i tillë, do të humbasin edhe licencën dhe do i nënshtrohen procedimeve penale. Kjo vlen edhe për gjithë ata që shërbejnë si sekser duke marrë me mashtrim paratë e qytetarëve shqiptarë dhe pastaj duke i lënë në fatin e tyre që në të gjitha rastet është kthehen në Shqipëri pa përfituar në asnjë moment azil në asnjë nga vendet e Bashkimit Evropian. Unë e kam biseduar me kolegët ministrët e Bashkimit Evropian dhe të nën kam dhe një vizitë në Gjermani për të takuar kolegun atje dhe për t'i kërkuar rishikimin e procedurave të shqyrtimit të kërkesave për azil në mënyrë që ato të jenë sa më të shkurtra dhe mos të shërbejnë si faktor ftues ose tërheqës për qytetarët shqiptar në të gjitha rastet. Kjo ka ndodhur edhe me Francën, sigurisht me vendet fqinj, por duhet ndodhi me të gjitha vendet e Bashkimit Evropian në mënyrë që asnjë nga momentet e shqyrtimit procedurës lidhur me kërkesën për azil shërbej si faktor ftues për qytetarët shqiptar. Ne jemi shumë të angazhuar që të merremi seriozisht me këtë çështje sepse besojmë shumë fort që skema të tilla mashtrimi apo dalldi kolektive të nxitura në mënyrë mashtruese, abuzive dhe kriminale të mos jenë pjesë e fatit qytetarëve shqiptar. Unë nuk kam asnjë dëshirë të merrem me abuzimet publike lidhur me motivet pse kjo ndodh, por do i ftoja të gjithë të bëhen pjesë e punës sonë përbashkët për të ndaluar që qytetarët shqiptarë të humbin paratë e tyre duke ju dedikuar aventurave tilla të cilat nuk çojnë asgjë kundër. Ich begrüße sehr, heute mit Innenminister Tahiri hier an der Grenzstation Kukës sein zu können, denn aus der Region Kukës sind ja sehr viele Asylbewerber nach Deutschland gegangen in den letzten Wochen. Unë e përshëndet të lëvizit të fundit ose të inisiativit të fundit të përbashkët bashkë ministrin e Brëndshëm Zotin Tahiri për të ardhur këtu në pikën e kalimit kufitar në Kukës, pasi sikur se dihet prej Kukësit janë larguar shumë shtetas qytetar për të fundit. Ich möchte diese Gelegenheit nutzen, nochmal ganz dringend an die Albaner und Albanerinnen zu appellieren, sich nicht auf den Weg nach Deutschland zu machen, um dort Asyl zu beantragen. Es haben dies ja in den letzten Monaten sehr viele Albaner getan. Und nochmal hier ganz klar sagen, sie werden alle nach Albanien zurückkehren müssen. Muaj të fundit kemi konstatuar se sigurisht të gjë e ka ndonë shumë i të nga shqiptarë, duhet të ripërsërit edhe njëherë,
Es werden ja alle Fälle geprüft, das dauert eine Weile, in der Tat 2-3 Monate und wir wollen das auch verkürzen. Es hat sich gezeigt, dass eben so gut wie alle die nachgeschickten Wirtschaftsmigranten sind. Pasi, për digjitha raste do ndërmerën procedurat caktuar raste verifikimi të cilat në rastin më të përgjithshëm gjatë 2-3 muaj jemi duke tentuar si shkurtuar këto procedura, por të gjithë të si në pjesën më të madhe vetëm muaj të tyre po pasi në të gjitha rastet të gjitha shtetas do duhet të rikthehen në bazë. Und ich unterstreiche es jetzt nochmal ganz, ganz stark, es gibt kein Asyl für Wirtschaftsmigranten in Deutschland. Dhe edhe njerë dëshëroj të shpiksoj që në Gjermani nuk e drejta e asilit ekonomik. Und bitte schön, versuchen Sie es nicht, es lohnt sich für Sie nicht, auch wenn Sie ein paar Monate in Deutschland sein können. Sie müssen alle zurückkehren und wenn Sie jetzt erst Ihre Sachen alle verkauft haben, müssen Sie hier wieder bei Null anfangen. Das ist sehr schwierig. Ndaj, edhe një herë lutja ime drejtuar të gjithëve, mos u përpiqni të merrni rrugën në drejtim të Gjermanisë, nuk ja vlen të qëndroni atje vetëm për një periudhë disa mujore dhe të duhet të riktheheni këtu për të filluar sërish nga e para. Ich möchte die Gelegenheit aber auch benutzen, mich bei Minister Tahiri und bei der albanischen Regierung zu bedanken für die Zusammenarbeit, die wir bei dieser schwierigen Frage haben, für die gute Zusammenarbeit. Por sigurisht dëshiroj të shfrytëzoj edhe një rastin për të falendëruar ministrin e Brendshëm Zoti Tahiri dhe qeverinë shqiptare për bashkëpunimin e mirë pikërisht realizuar deri më tani në menaxhimin e këtij fenomeni. Ich glaube, die albanische Regierung bemüht sich im Rahmen des ihr möglichen das zu tun, was sie tun kann, zum Beispiel eben Ausreiseverweigerungen auszusprechen. Qeveria shqiptare është duke bërë ato çka ka në mundësitë e veta pikërisht për të mbajtur në kontroll këtë fenomen, qoftë edhe me ndalimin e daljes nga vendi. Und sie versucht auch den Busunternehmen, die diese ganze Ausreise auch ihrerseits unterstützen, sozusagen auf die Spur zu kommen und ihnen das Handwerk zu legen. Apo edhe duke u përpjekur që të bjerë në gjurmë të gjitha atyre si përmarjeve, apo firmave të veçanta, agjensive të veçanta, të udhëtimit të cilët ekzistojnë në këtë lloj fenomeni. Leider sind da ja auch sehr viele Schlepper unterwegs, die an diesem ganzen Geld verdienen. Das ist natürlich auch besonders traurig, dass sie an diesem Schicksal der Menschen Geld verdienen. Und die letzte Bemerkung, die ich machen möchte, ist, es ist ganz wichtig, dass die Menschen in Albanien bleiben und dort gemeinsam dieses Land weiter aufbauen. Dëshënimi i fundit që dëshiroj të bëj është njerëzit është mjaft rëndësishme të mbeten në Shqipëri të qëndrojnë në vendin e tyre në mënyrë që të përfaqësohen bashkërisht për të ndërtuar të ardhmen e tyre. Und ich kann sagen, die internationale Gemeinschaft, insbesondere die Europäische Union und ihre Mitgliedstaaten und viele multinationale Institutionen unterstützen Albanien dabei tatkräftig. Dhe më lejoni të theksoj që komuniteti ndërkombëtar në mënyrë të veçantë Bashkimi Evropian, shtetet e tij anëtare, janë duke e mbështetur Shqipërinë në këtë përpjekje të veta. Und ich bin ganz optimistisch, dass da auch weitere Fortschritte möglich sind und es ist wichtig, auch Mut zu machen. Dhe unë jam tepër optimist që këtu janë të mundshme hapa të tjerë përpara dhe unë dëshiroj të inkurajoj në këtë drejtim.